Profesori universitar Agim Vinca njihet edhe si një poet, një poet i dashur për shumë kë. Ai ka shkruar shumë poezi, e dim këtë gjë, por janë 40 poezi të tij të shkruara në kohë të ndryshme që janë bërë bashkë për të qenë pjesë e një libri të ri, Kambane Qaf. Një titull interesant që përmbledh gjitha këto poezi, të botuara në dy gjuhë, në gjuhën shqipe dhe në gjuhën frënge. Gjithsesi, për punën e tij do të ketë mundësi të na flasë Profesori Agim Vinca. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Profesor, në dy gjuhë nuk është se kemi shumë shpesh botime. Do të doja ndoshta të di se cila është ajo nxitja kryesore që bën një shkrimtar, konkretisht në këtë rast të juve, që të shkruani në dy gjuhë. Jo, nuk kam shkruar në dy gjuhë. Po ja, është përkthyer në gjuhën franke. Libri është dy gjuhësh, në të vërtetë ky është një libër frangisht në radhë parë, i botuar në Francë, nga një botues nga qyteti Nantes, botues i quhet Edition de Petit Véhicule, kurse presidenti i firmës quhet Luc Vidal, dhe ishte ide përkthyesit të poezive, përkthyesit tim në këtë rast, profesor Aleksandr Zotos, që është një përkthyes i shumë i njohur nga Shqipja në frangisht dhe në Sjeltas, që libri të dilte jo vetëm në frëngjisht, por edhe në frëngjisht edhe në Shqip. Dhe kjo u bë për arsye që libri të mund të komunikoj përveç me lexuesit francezë, të cilëve u dedikohet në ratë parë, edhe me lexuesit shqiptarë që jetojnë në vendet frankofone, në Francë, pra ku ka dalë libri, në Belgjikë, në Zvicër, në Luksemburg, e vend frankofon është edhe krahina e Quebecut në Kanada. Kjo ishte ideja e botuesit, me cilin u pajtua edhe ideja e përkthyesit, me cilin u pajtua edhe botuesi, natyrisht edhe unë si autor, dhe ky libër që si shihet tu, besoj kamera mund ta fokusoj. Sigurisht. Ka titullin, që është në kopertinë, figuron emri i autorit, Agim Vinca, titulli është vetëm në frëngjisht, në kopertin, Une cloche à ton cou, që dhe të thotë një kamban në qafën tënde. Është titulli njërës nga poezit e përfshirën libër, me njëherë në anën e djathë të shkruan ilustracion, ilustrimet të Anastas Kostandinit Tasës, që është një piktor shumë i njohur shqiptar nga Pogradeci, dhe djathës emri i përkthyesit Aleksandr Zoto, traduksion dhe l'Albane dhe Aleksandr Zoto. Pastaj, libri se qiet ka këtë format, që është format jo shumë i shpesht, 21 me 21, ka kopertina të forta, të zeza, me ilustrimin në duket bukur, vetëm duke parë jashtë. Po, është një qepje këtu që francezët e quanin qepje si pas mënyrës kineze, duket kinezët do ta kenë aplikuar të pare dikur në lashtësi, dhe kjo është një koleksion i veçantë i botuesit Luc Vidal, që quhet Galeria e Kohës së Artë, dhe këtu ai boton kryesisht libra të autorëve francezë dhe herëherë edhe të autorëve të tjerë. Është nder për mua si poet, si krijues, po besoj edhe për kulturën, letërsinë shqipe në Kosovë dhe letërsinë shqipe në përgjithësi, që edhe një libër i një autori shqiptar është përfshirë në një bibliotek të këtill reprezentative, ku librat botohen me këtë format, me këtë letër cilësore, me këto kopertina, dhe njëkohësisht krahas poezive këtu ka edhe ilustrime. Në një farë mënyre, në këtë koleksion aplikohet ajo thënia e moçme e Horacit. Horaci ishte një poet dhe teoricien romak, që ka shkruar një traktat estetik me titull Ars Poetica, dhe aty i flet për marrëdhëniet e poezisë me pikturën. Thot, ut piktura poezisë, që i bjen poezia, është pikturë që flet, piktura është poezi e heshtur. Këto të dhja, edhe po, keni marrë mundimin që libri të jetë edhe i ilustruar, unë do doja, nëse ka mundësi po, që t'ja tregojmë kamerës dhe shikuesve dhe ilustrimet që mund të shihen në brendit të këti libri. Ka ilustrimen se cilën faqe rastësia në solit të Kula e Eiffelit, sepse është një poezi e imja të Kula e Eiffelit,
që kam shkruar diku në vitet 2002-2005 në Paris. Pastaj ka edhe ilustrime të tjera që ndoshta lidhen me më shumë me botën shqiptare, me natyrën shqiptare. Këtu është përsëri, domethënë titulli i librit, përkthyesi, botuesi, parathënia e botuesit Luc Vidal, që është në frëngjisht, l'avant-propos. Pastaj pasojnë poezitë që janë, si që thamë, në dy gjuhët, në original Shqip dhe në përkthim frëngjisht nga Aleksandr Zoto. Ja, ky fjala vjen është ilustrimi i poezisë së parë, në të vërtet të poezisë së dytë në këtë libër, që ka titullin Zoqt, dhe mund të shihet se si piktori Anastas Kostandini Taso ka arritur ta zbërthejë vizuelisht për mbajtjen e poezisë. Besoj, më nuk më takon ta komentoj pra më shumë. Pra është piktori, është bazuar krye këput në atë që ju keni shkruar pa pasur ndoshta një lloj komunikimi. Po, vetëm ta shpjegoj për shikuesit e televizionit 21 se gjithçka ka filluar në verë të vitit kaluar, kur unë isha i ftuar të merrja pjesë në një festival shumë të njohur të poezisë në Francë, që quhet Voix Vive de Méditerranée en Méditerranée, edhe logoja e festivalit është dhënë këtu, dhe që do të thotë në Shqip zëra të gjallë nga Mezeu në Meze. Mezeu është një bazen i lashtë i kulturës evropiane, që përfshin prej Shqipërie, Greqie, deri te Spanja, Portugalia, edhe vendet e Magrebit, që dini të Afrikës e Veriut. Dhe në këtë festival merrnin pjesë poet nga 33 vende të Mezeut, madje edhe për te. Unë isha i ftuar të marr pjesë në edicionin e vitit 2015 dhe në një nga leximet e mia, që ishte një lexim në orët e vona të natës, lexim individual dhe quhej lexim me qirin, lektyra La Chandelle, botuesi i tanishëm i librit ishte animator, thënë ata, prezentues. Ai prezentonte, unë lexoja poezit Shqip, një aktore frëngjisht, një violinist ekzekutoj dy të pika muzikore, në fund me botuesin ndalëm, pim kafe, të nesër me vizitova stende në ti, se kishte një panajir libri aty, që bëhe gjithë një kuadrë të festivalit, dhe aty ja i mashfaqi i den që të mbëton të një libër, sepse, si që më tha, poezit e mija, aty i kishin përqyër, dhe bilet disa i veqoj edhe me tituj. Kështu filloj, pastaj, a i më vuri vetëm një kush, tha, ju duhet të gjeni një piktor shqiptar, sepse unë dëshiroj që libri një poeti shqiptar të botohet me ilustrimet e një piktori shqiptar, e jo të një piktori francez. Ja, ky është fjala vjen ilustrimi i poezisë me titull Balad për Malin e That, është një nga poezitë e mija shumë të njohura, e cila është dhënë edhe në publicitetin që botuesi i ka bërë librit. Ky është Mali i That, është midis liçenit Tohrit dhe liçenit Prespës. Unë jam përpekur ta transfiguroj idenë e farjes malit dhe të njerëjut për arsye që mund të jenë historike, emocionale, shpirtërore. Dhe këtu shikuesit e vëmend që mund të shohin se piktori krahas malit ka brenda edhe një njeri të tharë nga mali, si që thuhet në vargjet e poezisë. Pastaj do t'i paraqes edhe disa se besoj që këto flasin vetë. Kjo është ilustrimi i poezisë si me shumë të njohur, të përkthyer në shumë gjuhë të botës, anglisht, frëngjisht, në gjuhë të tjera, poezisë me titull i jashtëzakonshëm. Është edhe përkthimi në frëngjisht, na ka marrë shumë kohë përkthyesit, po edhe mua, sa i më ka konsultuar. Sigur. Dhe ky është tash një punim pak më abstrakt që përpiqet ta jap gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë në vitin 1989, kur ka pasur 56 ditë pa ndërprerje orë policore. Ju të rinë nuk e mbani mend, por ne e kemi përjetuar. Por e kemi lexuar. Po kjo është ilustrimi i poezisë si me psalm për Shënaumin, do më thonë që fletë për manastirin e Shënaumit, për më shumë për mbetjen e Shënaumit si një thesari natyrës historisë shqiptare jashtë kufive të Shqipërisë, që është një tragedi, sigurisht.
Dhe piktori po ashtu është munduar ta jap, siç jam përpjekur ta jap edhe unë. Do të veçoja edhe një ilustrim që lidhet me Pogradecin, ose para ati edhe poezia Qente Sodomës, ku në përmjet figurës së qenit jepet figura e diktatorit, e dhunusit, e tiranit, dhe besoj se elementet që përmban ky ilustrim, përveç një qeni të të mërshëm, të frikshëm, po është ushtari me pushk, pasaj telat me gjemba, e transmetojnë vizuelisht idenë dhe mesajin e poezisë si me Qente Sodomës, të cilën unë e filloj me vargjet së pari kafshojnë, pas ta i lehin, Qente Sodomës ratës e çuditshme, kafshojnë natën, lehin ditën, shprehije lasht e pedigresë së tyre, e kështu me ratë. Është shumë i bukur, po sigurisht, unë kam kujtuar para se të shkoja në festivalin e Setës dhe para se të filloja bisedimet për këtë libër, se poezia ime është shumë shqiptare, në base pak lokale. Por aty konstatova se poezia ime kishte edhe një tharm universal dhe komunikonte edhe me lexues të hapësirave të tjera. Këtë e vërejta që atë natën e leximit me Qirinj, kur Zoti Luk Vidal më tha ju duhet të lexoni poezinë Plepat e Vendindjes. Po përse? Sepse ajo është një poezie mrekullueshme. Ndërsa ajo fliste për figurën e qëndresës në përmjet plepave që unë i paraqes metaforikisht, ku unë i paraqes metaforikisht fshatarët e mi, po njerëzit përgjësisht qëndresën e tyre për balë stuhive, rënjët e thella në tokë dhe vizionin për të ardhme. Kjo është një ilustrim tjetër i bukur i poezis të shkosh në Pogradec, ale a Pogradec, ku unë flasë për kohën kur nuk mund të shkoj në Pogradec, dhe mësën para viteve 90, kur Pogradecin, sidomos ne që jemi nga brigjet e liçenit Ohrit, këndej, strugë Ohre, kishëm shumë afër, fizikisht, geografikisht, por shumë largë, ishte i parritshëm, dhe ajo më nxiti që unë të shkruaja poezin të shkosh në Pogradec, të shkosh si të dish, si të ishe zog, si të ishe pish, e tjera, e tjera, dhe tu jepet edhe figura e Lazgushit, poetit famshëm pogradecar, dhe një lule gati qiellore, sepse në fund të poezisë thuhet të shkosh në Pogradec, të vesh 100 zambak mbi varrin e poetit, 100 zambak të bardhë, si 100 vjetë vetmi e të bëhesh zogi qieve. Metafora zogi qiellit është metafor lazgushiane për poetin. Poetet janë njërës të tokës, për janë edhe të qiellit. Sigurisht, dhe ndoshta profesor, liria dhe mundësia e kove të sotme, ndryshe nga vitet kur mund t'jenë shkruar disa nga këto poezi, sikur se e fundit që e përmendet, japin mundësin poetve që të dalin jashtë dhe të shëndrohen në poet jo vetëm shqiptar. Ju tha që keni menduar që poezi tuaja mund t'jenë lokale, por dalin t'jenë universitale, të duen nga të njerëzit të tjerë. Po, sigurisht, dashuria, dhimbja, gëzimi, vetmia, jeta, vdekja, mali për vendindjen, për të afërmit, për të gjallët, për të vdekurit, janë motive universale. Se cili poet ka qasjen e vetë, mënyrën e vetë, si e percepton botën dhe si koncepton poezin. Unë kam dashur dhe vazhdoj të dua të jem në ratë parë poet shqiptar, që u fletë lexuesve shqiptar, por ja që doli se unë kisha edhe më përpara botime në gjuhë të tjera, në rumanisht, në greqisht, në anglisht, në gjermanisht, po këtë libër e përjetoj në mënyrë të veçantë, nga që edhe poezit frëngjisht mund t'i lexoj edhe vetë, dhe kam marrë pjesë në përkthimin e tyre, është merit në ratë pare përkthyesit tim të jashtëzakonshëm, po ai më ka konsultuar. Dhe gjuha e poezisë është gjuhë universale. Unë kam këtu janë në vazhdim një poezi që është një poezi lirike, lirik dashurie, e shkurtër, besoj e bukur, mjaft lexues, përfshirë dhe student me të letrasisë e din, kur jam me ty. Kur jam me ty, në ato qastet të vogla amshimi. Dhe është ilustrimi këtu që ka pak edhe elemente senzuale, se të shihet, që është po ashtu
krejt e natyrshme kur flitet për artin, për letërsin, sepse dhe dashuria, më dje dhe erosi, janë pjesë e artit. Absolutisht. Bile janë dy leitmotive. E thonë të rrisjenet të letërsis që erosi dhe tanatosi, që do të dashuria dhe vdekja janë dy tema mitike të përhershme të artit poetik. Kështu vazhdojnë edhe poezitë e tjera, është një poezie imja që kam shkruar 2-3 vjetë më parë, që është formë të një proze poetike, është kjo poezie që quhet e tipit postmodern, ku ka mjaft intertekstualitet, referencialitet me vepra letrare, filozofike, me emra, dhe duke u nisur nga një mjet i thjeshtë, që është bicikleta, unë kam arritur të flas për dramën shpirtërore të njeriu të kohës sonë. Për këtë të këndoj, në mos për ty, për ata që s'din që është dhimbja, dashuria, e tjera, e tjera. Dhe më thonë, këtu jepet në përmjet figurës së bicikletës dhe subjektit lirik të njeriu që e ngjet ato, të njeriu që ka shpirt, dhe i shpirt i njeriu sigur bartat edhe të sendi metalik, që është bicikleta, dhe ilustratori, duke u bazuar gjithnjë në tekstin e poezis, sepse ai ka qëndruar besnik poezis, e ka shnëruar bicikletën në Pegas. Pegasi, si pas mitologjisë antike, është një kalë që fluturonte, kishte flatra, përveç kamve dhe flatra, dhe ishte kalë që u falte frymëzimin poetëve, dhe dhe përmjet të cilit ata udhëtonin për në helikon. Të më thënë, bicikleta shndërrohet në Pegaz. Kjo të regon se ky libër, dhe më thënë, është një libër që mund të zgjoj vëmendjen e lexuesve në radhë parë me poezit, të cilat janë shkrua në kohë të ndryshme, edhe në kohën e cenzurës, kur ne detyroheshim të vërtetat e ndaluarat i thoshim në përmjet alegorisë, mitologjisë, ironisë, metaforës, por edhe në kohën periudën postkomuniste, kur poezia për sëri nuk heqë dorë prej gjuhës së saj specifike, që e bën atë poezi dhe që e dalon nga të folurit zakonshëm. Sa dhe që gjuha poetike mbështetet edhe mbi të folurit zakonshëm dhe shfrytëzon edhe ritmin, edhe muzikalitetin, po edhe metaforikën e gjuhës së përditshme, që është poshtu shumë e pasur. Profesor, libri gjithsesi është i qasshëm, i lexueshëm nga njerëzit që kanë shqipen gjuamtare apo frëngjishtën, apo ndoshta edhe për ata që i kanë të dyja. Por megjithatë, kur ke munduar që gjithçka të del në letër në këtë formë me ilustrime, kush ka qenë targeti kryesor që e keni menduar se do ta marrë në dorë këtë libër? Si që thash, kjo lindi rastësisht në festivalin e Setës, gjatë ati takimit tim me këtë botues, aty kishte edhe botues tjerë, dhe në festivale ka edhe takime, shkëmbim mendimesh, ka edhe kurtoazi, ka shumë që thonë një fjalë të mirë, premtojnë, pa nuk e mbajnë fjalën, kurse ky zotëria u tregua njëri i fjalës, pas kthimit nga Franca, unë shkova në Pogradec, fola me ilustratorin, ndërko që përkthyes si Aleksandr Zoto, që tani më qyshateri kishte përkthyer 30 poezi, vazhdoj edhe me poezit e tjera, zgjedhjen e bëri kryesisht Aleksandr Zoto në konsultim me mua, dhe kur materiali u kompletua, poezit në gjuhën shqipe, që ishin gatshme, poezit e përkthyer frëngjisht dhe ilustrimet, ne unë ja nisa botuesit, filloj sigurisht botimi një libri, dhe aqë më shumë një libri të këtil me një dizajn të veçant. Ditë më parë për të rasin tja të regoj në një manifestim në Universitetin AB miku tim Shqeqirini Mani, cili është mjështër ekspert i dizajnimit libri, dhe i e përqeu shumë, po thuj se mbeti pa menda, dhe zgjati një kohë, gjithë një kemi qenë kontakt, botuesin me mua, edhe unë me përkthyesin, edhe me ilustratorin, derisa erdhi lajmi se libri është gati, dhe unë, me qenë se postat e nesë funksionon shumë mirë, mora rrugën shkova vetë në Francë,
takova botusin, nënshkruam kontratë, gjithçka është bërë si pas ligjeve evropiane, unë jam respektuar si autor, me gjitha të drejtat e autorit, takova edhe përkthyesin, ndenjëm bashkë, hëngëm, pim, biseduam, shkëmbyem mendime për librin dhe për letërsinë përgjithësi, dhe mora atë kontingentin që më takon si autor, përkthyesi po ashtu, libri ka një specifik, dhe thosha që vlen përmendet, sepse sigurisht librit dhe vlerave, libri është vlerë, por libri është edhe mallë, duhet t'ju bëhet edhe publicitet. Ky botues është botues relativisht i vogël, nuk është as fajar, as galimar, sigurisht, por është serioz, ka kritere, nuk boton çka do, dhe nuk boton do si do, dhe librat i shet jo në librari, po i shet online në përmjet internetit. Pra, kja është mënyra që edhe të interesuarit nga Kosova për ta pasur të libër duhet të ndjekin? Po, kush dëshiron që të porosis librin, duhet të hyjë në internet në adresën edicion dy petit vehikyl, është kjo këtu, do të tregojmë që të kenë me letë shikuesit, do më thënë edicion dy petit vehikyl, po, pastej Agim Vinca, ynë klosh aton ku, dhe aty del publiciteti, reklama, që botuesi i ka bërë librit, vjen dhe paretrës, sa po ka dal nga shtypi libri, me këtë titulli filan autori, është edhe parathënja e botuesit, kuaj ka vlerësimet larta për poezin time, poezije metaforave shparthyse, poezije një stili koncizë, poezije një shkallë të lartë komunikativiteti, poezije një lirizmi drizarues, dhe theksin e vesë të mos të karakteri liridashës. Poezi e një, thotaj, poeti dhe njeriu të lirë. Bile më bënë ndërë të madhë duke më krahasuar me Guillaume Apollinerin, me Robert Desnosin, e poet të tjerë të shquar francez, të cilët edhe kanë luftuar për liri, disa edhe kanë rënë në luft, ose edhe në kampet përqendimit. Ata përmendim tu. Dhe të gjitha ta që dëshirojnë ta kenë, jo vetëm nga Kosova, për edhe nga Macedonia, televizion ju e shijet edhe në Macedoni, edhe në diaspor, edhe në Shqipëri, dhe sidomos në diaspore në gjerë shqiptare, veçanisht në vendet frankofone, Francë, Zvicër, Belgjik, mund të hynë në këto adres, edicion dyptit vejkyl, ose Agim Vinca, ynë klosh aton ku, dhe aty të regohen të gjitha, ju të rinë të dini më mirë këto, kliko këtu, hynë, bëhet porosia si pas regullave, si që veprohet në botën e sot. Me gjitha të në Kosovë, mund të ka në shqitje libra? Jo, jo. Apo që shka është online? Ja, une vetë, dhe më thënë, sa për tu pari kam lënë një tricop të libraria të Instituti Albanjik, sepse ajo është librari që i trekton librat e mija dhe të tjertë, së tjetër kun nuk janë poste libraria Artini, dhe i kam lënë, dhe më thënë, dikush që është interesuar dhe mund të ketë, po libri duhet porositur në mënyrë digitale, dhe unë shpresoj dhe bledhe, bëj apel, jo pëse është librim, po pëse konsideroj se, sidomos brezi i ri, trinjve shqiptarë që rritën diaspor, që janë pak mjerisht larg nga vlerat shpirtërore të vendindjes, kanë një shansë që t'i lexojnë poezit në frëngjisht. Unë kam pasur rast të takoj atje, se kam edhe njerëz të mit, njerëz që nuk din, thonë, po se kemi ditë që kemi një poet nga vendlindja, ka që të njohë. Kemi dhe gjuar rastet të tila, absolutisht. Ata, për ta është një shansë se mund t'a lexoj poezin frëngjisht, ata kanë mësuar në shkolla frëngje, janë edhe të martuar me vajza franceze, shumica, ose një pjesë. Edhe në gjuhën në nënës. Kjo është me interes për ta, dhe besoj së është edhe me përfitim, apo jo? Sigurisht. E, libri në atë parë lexohet për shkak të vlerave artistike, që kanë besoj këto poezis, më takon mua të flasë, ju takon të tjerë dhe kanë folër, sigurisht. Kanë thënë, kanë dhënë vlerësime pozitive. Kjo libër është një projekt i përbashkët i poetit, Agim Vinca, që jam unë këtë rast, i përkësyesit Aleksandr Zoto, një njeriu erudit, që punon mënyrë për një përkushtim tjash zakonshë, nuk e lëshon asgjë pa e shikuar një herë, dy herë, dhjetë herë,
i botuesit francez, zotit Luc Vidal, një njeri shumë i fjales dhe shumë i drejt për drejt, që është edhe vetë poet, dhe i ilustratorit, piktorit Anastas Kostandini, që njihet kështu shkurt Taso, që është një piktor i shkëlqyeshëm dhe që u gëzua shumë kur unë e njoftova se libri ka dalë dhe në këtë vikend do të marr rrugën për Shtrug dhe për Pogradec që t'ia dërgoj edhe atij kopjet që i takojnë. Profesor, jam shumë i sigurt se kemi ende çfarë të flasim për këtë libër. Gjithsesi, duke ju përthirrë atyre që duan poezinë, atyre që duan poezinë e profesorit Vinca, mund të kenë mundësinë në mënyrë online të kenë qasje për të marrë një kopje të këtij libri. Falenderoj shumë profesor që erdhe sot dhe patëm mundësi të zhvillojmë këtë bisedë. Edhe unë ju falenderoj ju, të falenderoj ty Larik, që e njoh dhe shumë i mirë, por edhe televizionin 21 që vazhdimisht është kujdesur të afirmoj vlerat tona shpirtërore, letrare, artistike, kulturore, pikturën, muzikën, sepse ne kemi shumë nevojë të afirmojmë vlerat e vërteta, nga që jetojmë në një kohë kur vlerat e vërteta rrezikohen shumë nga pseudovlerat. Faleminderit shumë profesor.